Kur këmë janë pran vjerëve, datë komplet që nukon borë, komplet, qka shush. Do mënë që të të poshë ka pas kolos? Na vlaznit, si vlezin muja, e kemi rritë tash, numërën e kemi bënë diku 1500 copa tash për momentin jam. Është punë e mirë, është punë profitabile, është se mbojnë familje, mbojnë 24 antarë familjes, mbojnë me qëta dhile, mbojnë. Ma erët para disa vjetëve të i vëdatë 1300, sa ba breka këshëm. Me kemi pas pak 200, 250 copa, 300, kemi mujtë mirë, kurse tash mund, tonë ditë në dëshmërajnë shtrëngë. Sa so generata e bëni këtë djathë, Radit? Që të ndaj 4 generata.